Punimet po vjojnë pa probleme në rrugën e re Elbasan Qafthan. Në lotin e tret, aty ku ishte për inspektim edhe zëvëndës kryeministre dhe njëherësh ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, nga mesi i dhjetorit janë kryer gati 5% e punimeve, ndërsa në dy lotet e tjera janë kryer gati 1/3 e punimeve. Zgjerimi i rrugës pjesë e korridorit të 8 do t'i mundësoj vendit tonë një lidhje të re kufitare me Maqedoninë në Veriut, nëpërmjet një tuneli që do të shkurtojë me gati 25 kilometra distancën në krahasim me rrugën aktuale. Praktikisht do shkojmë direkt në daljen e re që e kemi dizajnuar dhe kemi dakordsuar me palën e Maqedonisë së Veriut. Që të kemi një dalje totalisht të re, e cila do të lidh Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut me një tunel. Dhe do jemi afër urës së Bushtricës. Pjesë e rëndësishme e rrugës Elbasan-Qafthan janë edhe dy bypasse, të cilat do të shmangin trafikun në qytetet e Elbasanit dhe Librazhdit. Edhe për ndërtimin e bypasset Elbasanit, i cili është mjaft i rëndësishëm sepse lidh tre autostrada praktikisht. Lidh autostradën nga Elbasani deri në kufi me Maqedoninë e Veriut, lidh autostradën Tiranë-Elbasan dhe padyshim do të lidhë edhe pjesën tjetër të autostradës nga Elbasani deri në Rogozhin. Ne vetë kuptojmë sot që ndërkohë që ndërtohen autostradat, futemi brenda qytetit dhe krijohet gjithë problematika e trafikut. Brenda 2025, sipas autoritetit rrugor shqiptar, punimet do të kenë përfunduar deri në ndërtimin e bypassit të Librazhdit, ndërsa deri në 2027 pritet të përfundojë gjithë projekti deri në pikën kufitare.